edicionin qëndror të lajmeve në Radio Televizionin 21 për të ndjekur bashk zhvillimet rreth aktualitetit. Asociacioni i komunave me shumit serbe është bërë çështja më problematike në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Serbia ngul këmp se nuk dialogon asgjë për para asociacionit. Ndërkomtarët i bëjnë presion Prishtinës për një propozim konkret. Qeveria ende nuk ka një draft statut, por deputetët e partisë në pushtet thonë se Kryeministri Kurti e ka paraqitur propozimin e tij më 2 maj në Bruxelles. Ata fajsojnë qeveritarët e mëhershëm për shndrimin e asociacionit në çështjen kryesore për Kosovën. Asociacioni komunave me shumicë serbe tash sa kohë është shndruar në çështjen kryesore për Kosovën. Për këtë vëmendje të shtuar ndaj tij, partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje fajson qeverisjen PDK LDK të cilat sipas saj kanë pranuar formimin e asociacionit. Mendoj që është pasojë e qeverisjes dhe dialogimit të nga 2013 në 2015. Edhe si që keni parë tashmë Serbia po e kërkon një asociacion sipas propozimeve dhe të shqipoqet të isa bëstatës dhe të cilat janë të papranushme për ne. Mirë po ndryshe mendon analisti politik Arton Demhasaj. Si pas ti, këtë vëmendje, asociacionit i a ka dhenë marveshja për normalizim të mardhënjeve e arritur së fundit nga palët. Vet ne, faktin që kemi pranu planin e zbatimit për aneksin dhe një kësisht edhe marveshjen, në kuptan që kemi pranu që temen kryesore që të fillohet me ushqirtuar çështja e asociacionit komunave me shumicë serbe. Por diplomat përëndimor thonë se asociacioni pavarësisht vështirësive duhet të krijohet. Ambasadori Amerikan në Beograd, Hill, tha se situata është e vështirë, por gjithashtu theksoi se është i nevojshëm formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Është një çështje me të cilën po merren edhe europianët edhe SBA-ja, dhe ndonë se nuk do të ketë përparim në çdo takim, në fund do të kemi një bashkësi të komunave me shumicë serbe. Qeveria e Kosovës ndërkohë nuk dha ndonjë përgjigje nëse ka një propozim konkret për statutin e asociacionit, por deputeti i Vetëvendosjes Arber Regjaj thotë se Kryeministri Kurti e ka paraqitur propozimin e tij më 2 maj në Bruxelles. Është një propozim i zotrit Kurtit për vetëm në agjendë të komunitetit serb. Zotri Kurti, pra atë formë se si e ka menduar, pra të drejtave të komuniteteve, do t'i paraqet, i ka paraqitur dhe sigurisht do t'i paraqet në formë të detajuar edhe në takimet të cilat do të ndodhin. Pra, ai dravizioni është propozimi Kosovës, apo? Sigurisht. Për analistin politik, Arton Demhasaj, qeveria është e obliguar të hartoj draft statutin e asociacionit. Si pas ti, propozimi Kryeministrit Kurti është vetëm një vizion dhe jo një draft statut. Mund t'jetë bazë për me fillu me draftu statutin, po ai nuk konsideruat që është draft statut, por vetëm një vizion. Ai vizion, shumë let, me disa ekspert, mundet me u shëndru në një draft statut, asociacionit me komuna me shumicë serbe, i cili duhet prezentuhet në takimet e radhës së dialogut. Më 2 maj në Bruxelles, ekipi menaxhues prezantoi draft statutin e asociacionit, por i njëjti nuk u pranuan nga Kryeministri Kurti. Në draft vizionin e tij, Kryeministri Kurti nuk e përmend në mënyrë specifike asociacionin, por i referohet në 97 marrëveshjes së Ohrit që parashen një nivel të vetmenaxhimit për komunitetin serb. Për asociacionin, partia në pushtet po akuzon drejt për drejt LDK-n. Thot se në vitin 2013 pranoi një marrëveshje të dëmshme duke rezikuar ndarjen e Kosovës. Ky qëndrim erdhi si kundër përgjigje ndaj deklaratave të nënkryetarit të LDK-s Lutvi Aziri, i cili tha se Kurti dhe Vučić janë duke punuar për të dështuar marrëveshjen e Ohrit. Të dy palët se janë të punu me dështu marrëveshjen. Nëse e implementojnë, kanë mërë karotën konferenca donatorve, nëse nuk e implementojnë sankcionet, Kjo deklaratë dhe në brëm në emisionin Klik të Radio Televizionit 21 nga nënkryetuari LDK-s Lutfi Aziri, se Kosova dhe Serbia me veprimet e tyre po punojnë për dështimin e marrëveshjes e Ohrit, kanë gjallur reagimin e Vetëvendosjes. Deputeti i këtij subjekti politik Armen Muja akuzoi LDK-n se ishin zyrtarët e kësaj partie që pranuan marrëveshje të dëmshme për vendin. Lutfi Aziri ka thonë që ajo pjesë, le pasavici, me 18 shata duhet mjë dhohë Serbis. Lëvja zire ka pas kënë qëndrim, në mandire vonsh. Na imi tash për momentin,
duke luftu me i zhbo domët që i ka bo Lutfi Aziri me do statë vetë, të mënë që nga vitit 2013. Kjo është realitet. Informire me një marveshë është kriju, është segmentu shteti Kosovës nga brenda mbi bazën e parimit të ne. Partia në pushtet vetëvendosje nuk tërhiqet nga dialogu me Serbin, pavarësisht se po synohet dhe po bëhet presion që përmes asociacionit të shkelet kushtetuta e vendit, tha deputeti i këtij subjekti politik Armand Muja. Jo, vetëvendosja nuk tërhiqet asnjëherë dhe nuk do duhet tërhiqet asnjëherë nga mbrojtja e çdo pllon territori të Kosovës, është pala serbe pikërisht që në ditën e parë. Se marrveshja është e ke përfshirë kjo e Brukselit, nuk e dija ke pa pikat. Halo, pa u bënesër, mi ata dollën edhe në fakt e kanë shkel marveshën. Ne jemi të vedishëm që Serbia është një aktor destruktiv, mirësht ata kanë shvizu po ashtu dhe politikanë të rendit vjetër në Kosovë, dhe të për me kriju të tëmë. Që nga arritja e marveshjes në ohër, midis kryeministrit Kurti dhe presidentit Serb Vučić, ka pasur në vazhdimësi akuza e kundër akuza ndaj njëra tjetrës për shkelje të saj. Për profesorin universitar Arben Fetoshi, kjo dëshmon se të dyja palet nuk janë të interesuar të zbatojnë atë. Kjo mund të na çojë në situatë shumë të rëndë për të dyja vendet në kuptim të arritjes së marrëveshjes finale e cila do të stabilizonte rajonin përmes marrëveshjes së paqes. Prandaj unë mendoj që duke pas parasysh obligimet e marra, qeveria e Kosovës do duhej me urgjencë dhe në koordinim të plot me veçantim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ti përmbahej zotimeve të saj në marrëveshjen e ohrit. Nëse vazhdohen akuzat e ndërsjella midis palës kosovare dhe asaj serbe për mos implementimin e marrëveshjes e ohrit, kjo do të çojë në krijimin e një klime të vështirë për të vazhduar dialogun, tha Arber Fetahu nga grupi për studime politike dhe juridike. Është paradoksale nëse shohim, domethënë, u arrit një marrëveshje që quhet shumë e rëndësishme historike në Bruksel dhe në ohër dhe kemi një diskurs dhe një çështje armiqësore dhe kundërshtuese më të madhe thuajse sesa që kaqim para marrëveshjes. Domethënë, efekti marrëveshjes në terren nuk po shihet dhe nuk është siç është pritur. Njohësit e rrethanave vlerësojnë se pa presionin ndërkombëtar, jo vetëm marrëveshja e ohrit, por mund të dështojë edhe procesi i dialogut. Një problem hiç më i lehtë po del të jetë çështja e betimit të kryetarëve të komunave veriore. Atje veç po bëhen përgatitjet për ceremoninë e betimit, për çka institucionet e sigurisë dhe administrimit të pushtetit lokal janë në koordinim të plot për mbarvajtjen pa incidente. Më 19 maj, këtu në komunën e Mitrovicës Veriore, do të bën mbledhja e kryesisë së kuvendit komunal, ku do të bën betimin kryetari i kësaj komune, Erden Atiç, nga radha televizijës Vetëvendosje. E për të gjitha përgatitjet për këtë ditë, kryesuesi i kuvendit komunal të kësaj komune, Nexhat Uglanin, tha se janë në fazën përfundimtare. Sipas tij, edhe siguria është në nivel. Jemi finalizim edhe kryrjes e detyres për inaugurimin e kryetarit sotri Erden Atiç edhe na edhe sot e kemi konsultimin me kryetarin e arshëm për finalizimin edhe mjedhin solimit pas jemi në DNI edhe për qëto rastet që mundot ndodhë diçka eskalime dhe kështë, por na jena përgatitun edhe kryetarit. Që procesi në ditën e betimit të kryetarit Erden Atiç do të përcillet pa ndonjë incident, plan operacional ka marrë edhe policia e Kosovës në veri. Nga aspekti sigurisë, policia është përgatitur plotësisht që inaugurimi të shkojë në mënyrë të rregullt. Jemi të përgatitur për gjitha situatat. Planifikimi policore kërkon një gjë të tillë. Situata mund të them që tani është e qetë, është e brisht, po është e qetë, edhe ta shohim si do të shkojë ditën e vjetër. Sipas gazetarit nga Veriu Branislav Kërtiç, nuk ka asnjë agent serb në veri. Ai mendon se situata do të vazhdojë të mbetet e qetë. Jam i sigurt që situata kalon pa asnjë incident. Nuk kemi asnjë strukturat paralele, a diçka që duhet me shqetsu në shtetësit e shtetit e Kosovës. E për situatën e sigurisë, komuna e Mitrovicës së Veriut po koordinohet me KFOR. Mitrovica në fërkimit që ka ndodhen, i ka specifikat e veta, po, ka koordinim, janë edhe masat e sigurisë janë të ju marë, edhe kemi kontaktet për dishme edhe me organet relevantet, po edhe me KFOR-in.
Së këfar është në koordinim me policinë, këtë pa vetë Radio Televizioni 21 në momentin e ardhjes së komandantit të këfar, Angelo Michel Ristucia, në stacionin e policisë Mitrovicës së Veriut, i cili u takua me zëvendës drejtorin Veton Elshani. Qytetarët thonë se nuk presin diçka nga zgjedhja e kryetarëve. Njëri nga ata tha se shtëpitë e pjesëtarëve të strukturave paralele janë të mbushura me armë. Inshallah ja shohim harin këtyne, kryetarëve tri, po problem kanë me pas. Problem se këta nuk flajnë kur. Këta pa e bonaj, halakom nuk e lujnë. Ska shpi këtu që s'janë të armatësën. Kosova nuk u përfaqësua në samitin e Këshillit të Evropës në Islandë, por për Kosovën atje foli kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ai tha se është e pamundur shmangja e tërheqjes së paraleleve midis Ukrainës e presidentit Zelenski dhe Kosovës e presidentit Hashim Thaçi. Rama tha se padrejtësia ndaj luftës çlirimtare të Kosovës dhe udhëheqësve të saj ka filluar në Këshillin e Evropës në ndikimin e ish antarit të asaj kohe të këtij Këshilli Federatës Ruse. Prezencën e liderëve të vendeve anëtare të Këshillit të Evropës në samitin e Islandës, kryeministri Edi Rama e shfrytëzoi për të rikërkuar rrëzimin e raportit të Dick Martit, që sipas i u financua nga presidenti rus Vladimir Putin për të njollosur Kosovën, ish presidentin e saj Hashim Thaçin dhe të tjerë ish drejtues të UÇK-s. Nuk ri dot pa kujtuar se padrejtësia kundrejt luftës çlirimtare të Kosovës dhe udhëheqësit të saj Hashim Thaçit nisi saktësisht në Këshillin e Evropës, i cili në mënyrë diellëzore u sponsorizua nga përfaqësuesit e partisë Vladimir Putinit në asamblenë e Këshillit e Evropës. Akuzat tërsisht të pabazuara të trafikimit të organeve njerëzore u ngritën atëherë si piknisja e një fushate kriminale njollosje të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flas për trafikimin e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, mu duk sikur pash presidenti Zelenski 10 vjet më vonë të gjykuar nga një gjykatë veçantë ngritur mbi të njëjtat akuza absurde. Në gushtin e 2022-shit, Shqipëria i dorëzoi zyrtarisht kërkesën Këshillit të Evropës për rishikim të rezolutës së 13 viteve më parë. Për mesaj u ngritën akuzat ndaj ish-krerëve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës për trafikim të organeve të qenieve njerëzore gjatë luftës në Kosovë. Njëri prej tyre është ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, që po përballet me drejtësinë në Hag për akuzat për krime lufte, vrasje palishme, zhdukje detyruar e personave për ndjekje dhe tortura. Pasi kryeministri Edi Rama nga sala asamblesë së Këshillit të Evropës kërkoi rrëzimin e akuzave ndaj Kosovës dhe pranimin e kërkesës së Shqipërisë për një raport vijues ndaj atit të Dick Martit, çështja në Kije është ende në fazën e kërkesës që nga tetori vitit të kaluar. Për këtë arsye, edhe njëherë Edi Rama i kërkoi Kijes që të mos përsërisë gabimin e 13 viteve më parë, por ta korrigjojë atë. Asambleja e Këshillit të Evropës ka detyrimin moral të korrigjojë çdo gabim dhe në këtë rast duhet i hap rrugën tërheqjes mbrapsht të raportit që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë për trafikimin e ndyshuar të organeve lehtësuar nga UÇK. Të refuzosh të përballesh me të vërtetën sot do të ishte më keq se sa të bëhej ky gabim i rënd 12 vjet më parë, kur shumë votuan me sy mbyllur atë raport të turpshëm në mirëbesim. Në samitin e liderve të Këshillit të Evropës, vendi ynë firmosi marrëveshjen për regjistrimin e dëmeve të shkaktuara nga sulmi i Rusisë në Ukrainë. E Prokuroria Speciale e Kosovës ka bërë të ditur se janë bastisur pronat e 11 zyrtarëve në 12 lokacione në ndryshimin për veprat penale keqpërdorimi pozitës zyrtare, lidhje kontratës së dëmshme dhe mashtrim. Sipas prokurorisë, ekziston ndryshimi i arsyeshëm se është keqpërdorur detyra zyrtare me procedurat e përshpejtuara për ndërtimin e 4 objekteve afariste dhe banesore në vlerë mbi 120 milion euro. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla tha se bëhet fjalë për 3 aksione të policisë, një në ndërmarrjen publike banesore, tjetra kundër fajdeve, ndërsa aksioni i tretë për mashtrimet me kartela bankare. Ndaj bastisjeve në ndërmarrjen publike banesore reagoi Partia Socialdemokrate. Dren Kukaj i PSD-s, dikur pjesë e ndërmarrjes publike banesore, foli për bastisjet në banesën e tij dhe të prindërve të tij. Ndërsa kryetari i PSD-s Dardan Molliçaj këtë aksion të bastisjes e cilsoi për ndjekje politike. Kanë hyrë në banesë edhe kanë bastisë gjithë banesën. Kanë kërkuar, nuk e di çfarë kanë kërkuar dhe krejt çfarë kanë gjetë, por që i kanë marrë 2 kompjuter të nanës dhe babës, që janë të asaj banese dhe më kanë sekuestruar telefonin tim personal. Më pastaj
i kanë ftu në banesën time ku jetoj, dhe në prani të gruas dhe fëmijëve e kanë bastis gjatë banesën dhe nuk kanë marrë asgjë. Për gjatë kohës sa kanë qenë duke bastis, kam kuptuar që ministri i punëve brendshme pa përfunduar aksioni ka folë për rezultatet një aksioni pjesë qarta zë që ishim edhe ne, edhe ku në poshtë tash isha i habitun sepse aty flitej edhe për fajde, flitej edhe për mashtrime për kartela, edhe për rastin ku jemi të përfshim na, jo tash, po që tash e dy vjetë jemi në nëhetime, edhe nuk më arrestuan dhe më realisht më morën telefonin cilin unë kam pasë një atë shumë vetë në polici. Është krejtësisht e qartë që është për ndjekje politike dhe për këtë do të ofrojmë dëshmi tani disa vendime gjykatave e disa pretendime politike. Por para se me përfundu këto, a nuk erdhen në pushtet këta për ta legjuar, për ta, si më thonë, përndjekur ose vendosur drejtësi ndaj krimeve të mëdha ekonomike? A nuk erdhen në pushtet këta për mi përndjek regjimin e vjetër? A nuk erdhen në pushtet për mi përndjek hajnat e kriminele që kanë bërë miliona? Dhe si është e mundshme që në krejt këtë ofanzivë tyne, po drejtohen ndaj PSD-s? Që në vanë si me luftu ata që kanë bërë krim, po i luftojnë këta të cilët po bojnë opozitë. Joja sirë qytetarët e Kosovës në thojnë që na jemi opozita e vetme. Ata nuk e kishin problem me hajnin, si ju i po që rrabojnë për hajnat e vetë. Ata e kishin problem për ata që kanë kredibilitet moral me i kundështu. Ndërka që komunat janë në pritje të zhblokimit të mjeteve vetanake nga qeveria. Për këtë, Asociacioni Komunave i ka bërë kërkes direkte Kryeministrit Kurti dhe Kuvendit të Kosovës. Komunat thonë se shumë projekte kapitale kanë betur pezull. Zhbllokimi mjeteve vetanake po konsiderohet hap i vonuar nga Asociacioni i Komunave, por megjithatë është kthyer një shpresë tek ata pasi që Kryeministri Kurti u zotua për zgjidhje. Drejtori i Asociacionit të Komunave Sazan Ibrahimi bëri të ditur se kërkesa i është drejtuar qeverisë dhe po presin përgjigje në një afat të shkurt kohor. Nëse niveli qendror nuk i zhbllokon këto mjete shumë shpejt, dhe nëse mendon t'i zhbllokoj ka shtatori, tetori, atëherë më mirë mos ta bëjë një ndryshim të tillë, sepse atëherë mund të fillojnë procedurat e tenderimit, të cilat me ligjin aktual për prokurim publik po marrin me muaj, dhe përsëri ato mjete nuk mund të shfrytëzohen. Nga 37.5 milion euro që ka bllokuar Ministria e Financave, 28.8 milion prej tyre janë të komunës së Prishtinës. Kjo komun pati paralajmëruar se do ta dërgojë në gjykatën kushtetuese këtë çështje, por pas zotimit të kryeministrit, nënkryetari i Prishtinës Alban Zogaj u smbraps nga deklarata e dhënë më herët. Megjithatë, tha se 170 projekte mbetën pezull në kryeqytet. Çdo bllokim i tyre është edhe jo kushtetues. Andaj ne e kemi bërë të qartë këtë punë prej ditës të parë kur ky problem ka lindë, andaj tash kemi besimin e plotë që do të ecim tutje me këtë proces, edhe pse me ju thonë të drejtën, jemi vonë, po flasim për dikun rreth 170 projekte që janë të lidhura me këto fondi. Edhe komunat e tjera u përballën me problemin e njëjtë. Kryetari i Kaçanikut Besim Ilazi bëri të ditur se ka 3 vite që nuk janë mbështetur nga niveli qendror, por sipas tij situatën më shumë e vështirëson bllokimi i 320.000 eurove. Duke shpresuar se duke pa disponimin e kryeministit dje ne po shpresojmë që të mos të arrim deri te ajo situatë ku do dërgojmë këtë lëndë në gjykat, edhe pse nuk do të kemë alternativë tjetër nëse arrim deri te kjo. Ndryshe, kryeministri Kurti ditë më parë bëri të ditur se ka rritur buxhetin për 200 milion euro për komunat. Prokurori i posaçëm amerikan John Durham në raportin e publikuar në fillim të javës ka akuzuar Byron Federale të Hetimeve në SBA se ka hetuar fushatën e ish-presidentit Donald Trump në vitin 2016, ndonse mungonin provat konkrete. Për të diskutuar rreth kësaj teme, inkuadrojmë drejt për drejt gazetarin e Zërit të Amerikës Artan Haraçia në Washington. Përshëndetje Artan. Mirëmbrëma Leonora. Fillimisht, çfarë mund të na thoni për përmbajtjen e këtij raporti që përmendëm? Po, Leonora, raporti 306 faqe shënoi fundin e një hetimi 4-vjeçar që është nisur në maj të vitit 2019,
kur prokurori përgjithshëm në atë kohë, William Barr, caktoi prokurorin më përvojë John Durham për të hetuar gabimet e mundshme nga FBI-a kur nisi të hetoi kontaktet e mundshme mes fushatës të vitit 2016, fushatës presidenciale të zotit Trump dhe Rusisë. Hetimi më pas ju dorëzua prokurorit të posaçëm Robert Mueller, i cili në mars të vitit 2019 arriti në përfundimin se nuk kishte prova të një komploti kriminal midis fushatës së zotit Trump dhe Rusisë. Prokurori Durham arriti në përfundimin se FBI-a dhe forcat e zbatimit të ligjit nuk kishin asnjë provë konkrete të marrëveshjes së fshehtë mes fushatës së zotit Trump dhe Rusisë për para nisjes së hetimit. Në raport ndër të tjera thuhet, personeli i lartë i FBI-s shfaqi mungesë serioze të rigorozitetit analitik ndaj informacioneve që merrte, veçanërisht informacioneve nga persona dhe subjekte me lidhje politike. Prokurori Durham gjithashtu akuzoi FBI-n se bëri dallim mes trajtimit të hetimit të zotit Trump në vitin 2016 nga hetimet e tjera politikisht të ndjeshme, përfshirë atë për zonjën Hillary Clinton, rivalin demokratë të zotit Trump. Në përgjigje të raportit, FBI-a tha se tani më kanë ndërmarrë 10 masa korrigjuese që kanë qenë në fuqi për disa kohë. Leonora? Po Artan, atëherë çfarë ndikimi pritet këtë raporti dhe cilat janë reagimet ndaj tij? Leonora, përfundimet e prokurorit Durham ka të ngjarë të përdoren si argumente politike nga ish-presidenti Trump, i cili tani më ka shpallur kandidaturën për zgjedhjet presidenciale që do të mbahen në vitin 2024. Bordi editorial i gazetës Washington Post, për shembull, thotë se konservatorët po shfrytëzojnë raportin e zotit Durham, i cili përmban retorik indinjuese që sugjeron shumë keqbërje, por nuk ka ndonjë mbështetje të madhe thelbësore. Pavarësisht identifikimit të gabimeve të shumta, raporti nuk arriti të përmbush paralajmërimet e zotit Trump, sa i do të ekspozonte një, siç e quan ai, komplot të thellë shtetëror nga zyrtarët e lartë të qeverisë për të dëmtuar fillimisht kandidaturën dhe më pas presidencën e tij. Ish këshilltari i zotit Trump, Steve Bannon, e ka akuzuar të martën prokurorin e posaçëm John Durham për dështimin e tij për të siguruar ndonjë dënim madhor përmes hetimit të tij 4-vjeçar, duke përshkruar raportin përfundimtar edhe si një dështim epik. Kritikat e ashpra të zotit Bannon ndaj prokurorit Durham, megjithatë, janë kritë ndryshe nga shumica reagimeve nga përkrasit e zotit Trump, të cilët thonë se raporti nxorri në pa, megjithatë, njanshmërinë e FBI-së kundër ish-presidentit Trump. Leonora? Artan, unë të falenderoj për këtë paraqitje të drejt për drejt në programin tonë. Pra, ishte Artan Haraqia, drejt për drejt nga Washingtoni. I kthehemi problemeve tona në vende që është trendi i ikjes nga Kosova i cili po vazhdon. Ndërkaq mbi 1000 persona në 3 muajt e parë të këtij viti kanë hequr dorë nga shtetësia e Kosovës. Sipas deklarimeve të zyrtarëve qeveritar, heqja dorë nga shtetësia është fenomen normal. Lan 2-3 natë sa dalim më shumë pak, kjo është natën e vitit. Se s'ka kërgjegë, të me arrasht. Kështu thot njëri nga qytetarët në kushte anonimiteti, se do të vepronte nëse do t'i jepej mundësia. Ndërko që trendi i kjes nga vendi është në rritje, institucionet nuk e shohin si shqetësim. Shumë qytetarë mandje dhe po heqin dorë nga shtetësia e Kosovës. Këtë e konfirmon edhe Ministria Punëve të Brendshme. Gjatë periudhës janar-mars 2023 në divizionin e shtetësis janë marrë 1019 vendime për lirim nga shtetësia, 1008 vendime pozitive, 11 vendime negative dhe 893 kërkesa. Edhe një iri tjetër nga Prishtina thot se do të largohi me njëherë nëse do t'i jepej mundësia dhe se nuk do t'a kthente kokën prapa. Po më nësët e kashna. Se? Se s'ko sang dhe. S'ki prasme. Ndryshe me ndon i riu Mail Shala, a i thot se nuk do t'a lëshoj Kosovën pavarësisht të gjithave. Pa që Kosovën? Se? Sa të qenë të? Po, unë e menaj se kena shumë shansat mira për me përparu venin. Si pas të dhënave, numri më i madh i qytetarëve që kanë hequr në dorë nga shtetësia kanë shkuar në Gjermani, Austri, Sloveni, Kroaci e vende të tjera. Kryetari i Ordës Ekonomike Lulzim Rafuna thotë se shteti duhet të krijojë një strategji në mënyrë që të rinë pas shkollimit të mos mbledhin rrugëve. Ti subvencionojnë të rritë, po edhe të shohin domethënë si institucione, si qeverinë këtë rast ekzekutivi që ka për detyrë, për shkrim detyrave ka, që me posë në cilë sektar është më, si them, më e këthyshme, më lëvërdishme që t'investohet. Për shambull në që se shë sektorin e shërbimeve të IT-së,
ne kemi shumë tri dhe sektor shumë i lakmum për i trive. Dhe du të më subvencionu atje që trit me gjetë vetën, me kriju kompani, dvetat, dhe në atë farë forme tash trit të shofin të armën këtë. Po kjo du të me qene në shëqëru me prapë me reformat në sistemin arsimi, që arsimi më lidhë me kërkesat e tregut, me pos një arsim kualitativ, ku çdo i ri që diplomon mos me bredh rrugëve. Sipas sociologut Floka Imeri, përveç faktit që qytetarët po largohen, shqetësuese për ta është edhe mohimi i vendit ku kanë lindur. Ndjekjen e shtetësisë edhe në farë mënyre nuk po dëshirojnë ta mbajnë identitetin cilin ata vet ligji i natyrës i ka krijuar në këtë vend. Kështu që hartimi i shumë politikave dhe i strategjive që duhet krijuar në këtë vend për një mirëqenie shumë më të mirë, të paktën nëse njerëz vendosin për të shku, për të gjetur një jetë më të mirë, të mos jenë të revoltuar deri në këtë pikë, sot që më asë më zbortin edhe shtetësin e vendit ku ata kanë lindur. E derisa trendi i ikjes është i shprehur kryesisht tek grup moshat e reja për shkak të pamunësive për punësim. Qeveria thot se përmes platformës Superpuna ka punësuar rreth 2000 të rinj. Përfaqësues të bizneseve nuk e shohin zgjidhje të qëndrueshme subvencionimin e punësimit vetëm për 6 muaj. Në një postim në rrjetin social Facebook, ditë më parë ministri Hekuran Murati shkroi se përmes platformës Superpuna janë punësuar rreth 2000 të rinj. Janë gati 2000 të punësuar e të validuar në Superpuna, për punësimin e të cilve tashmë është proceduar subvencioni. Një fakt interesant që na bën të krenohemi është edhe përbërja gjinore të punësuarve. Mbi 51% janë vajza. Klubi i prodhuesve të Kosovës e mbështet këtë platformë punësimi. Kryetari i klubit Berat Mustafa thotë se edhe kompania e tij tani më ka punësuar të rinj përmes Superpunës. E kam vlerësuar shumë, kam punuar duke qenë 12 punëtor nga Superpuna, të cilët janë duke punu, ku edhe unë një pjesë si vetë pronar i fabrikës, një pjesë nga tarot e mija, ja kaloj punëtorve të cilët janë punësuar me Superpunën, dhe atë janë super të kënaqur me këto aktivitete. Unë uroj vendos që të vazhdojë këtë projekt, mos të ndalet, se është e mirë me dy anshme, duke edhe po edhe ikjen e trive tanë të cilët po ndodhë. Në këtë kohë, unë i kësha sigjeru, apo i kësha rekomandu që qeveria që këtë projekt të zgjatët, jetë minimum 12 muaj, të kenë hapsin ma shumë e punëtor, i cili është me një projekt të Superpunës që të tregoj edhe ma shumë kualitetit dhe cilësit e veta, se përmendoj se afati prej 6 muajve është pak i shkurt. Në anën tjetër, në Aliancën Kosovare të Bizneseve thonë se kjo formë ndërmjetësimi nga qeveria për punësim nuk është e qëndrueshme. Kryetari Agim Shahini thotë se kjo platformë nuk e zbut papunësi në Kosovë. Aja nuk është e qëndrueshme Superpuna, për arsye se e ka një periudhë caktuar dhe kjo nuk e kënaq as punëdhënësin as punëmarrësin. Mendoj që qeveria e vendit do duhet të mendon për punësim të qëndrueshëm. Afatgjatë, për cilën punëtorët kanë një siguri që janë të punësuar dikun. Në Odën Ekonomike të Kosovës thonë se nuk kanë vrejtur ndonjë entuziazm të bizneseve për punësim përmes Superpunës. Të bizneset unë nuk e kumpon një sistem që ka qenë diçka shumë e mirë pritur. Biznesi kur e kërkon punëtori nuk e kërkon vetëm për 6 muaj. Në fakt 6 muaj është punë provuese. 6 muaj biznesi do të me investu shumë taj punëtor, në mënyrë që ai mu familiarizu me ambientin, me procesin e prodhimit, ose me procesin e shqitjës në qësë është ndërmarje trektare, ose me procesin e ofrimit të shërbimeve në qësë është ndërmarje për ofrimin e shërbimeve. Kështu që në kjo periudhë kohore është shumë e vogël. Për mes platforme Superpuna, qeveria subvencionon 264 euro rok për të rinjtë punësuar për 6 muajt e parë të punës në kompanitë përkatëse. Në këtë platformë punësimi janë edhe mbi 6000 pozita të lira pune për të rinjtë moshës 18 deri në 25 vjeç. Diaspora aset për vota, por jo edhe për ta mbështetur institucionalisht. Askush nga përfaqësuesit e institucioneve nuk ju përgjigj ftesës për diskutim me një grup mërgjimtarësh që u organizua në kuvend. Mërgjimtarësh shqiptar u mblodhën në një tryezë diskutimi në kuvendin e Kosovës për të ngritur shqetësimet politike dhe nevojat për përkrahjen nga institucionet e Kosovës. Ndonë se të ftuar në këtë takim ishin edhe përfaqësues të institucioneve të Kosovës, asnjë prej tyre nuk mori pjesë në këtë organizim. Ftuar kemi pas Ministrinë e Punëve të Jashtme për arsye që
sektori diasporës është brenda Ministrisë Punëve të Jashtme, kemi pasur kryetarin e kuvendit ftuar edhe të gjitha grupet parlamentare të kuvendit Kosovës. Nga asnjëri prej tyre nuk kemi marrë përgjigje, edhe pse ftesa për pjesëmarrje ju ka shku 3 herë. Qytetarët nga diaspora kërkuan krijimin e një platforme bashkëpunuese mes institucioneve të Kosovës dhe mërgatës shqiptare. Një mërgjimtar nga Austria pati vërejtje konkrete për përfaqësuesit e institucioneve. Bahrit Roja tha se në Austri janë rreth 50 shqiptarë të angazhuar në nivelin lokal në politikë, por përfaqësuesit institucional të Kosovës i shmangin takimet me ta. Nga institucionet tona, për shembull, unë kam qenë shpesh herë i befasuar kur ata vinë i vizitojnë disa komuna në Austri, nuk takohen me këshilltarë bashkiak ose këshilltarë qytetit që tash i kemi 50 dhe janë suksesshëm, ndërka shkojnë edhe takohen ndoshta me një austriak vetëm se ai flet gjermanisht e jo shqip. Nuk ishte qenë më mirë se sa me shku të një komunë ose një bashki ku një shqiptar, shqiptar bashkiak edhe i pret ata bashkë me kryetarin e komunës. Muhamet Idrizi, i cili jeton në Gjermani, tha se ka shumë nevojë për mësim plotësues në gjuhën amtare. Në republika tjera, si Republikën e Nord-Rajn-Vestfalenit edhe Hamburgu tani, mësimi i gjuhës amtare apo mësimi i gjuhës preardhjes, si quhet atje, është integruar në sistemin edukativ të Republikave përkatës. Unë personalisht e hap mësimin me kolegen time Nadire Recepin edhe Ariola Muka nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut në shkollën Marechtasen në Hamburg. Ky diskutim i mërgjimtarëve që u mbajt në kuvendin e Kosovës u organizua nga shoqata kulturore Identitet. Dhe këtu e përfundojmë këtë edicion lajmësh. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rtv21.tv. Mirupafshim.